Si i keni parë këto dy ndeshje? Në fakt me ndjenja të përzira, dy barazime që kanë këndvështrime të ndryshme për mendimin tim. Ai me Serbinë që le të themi edhe u festua si një fitore për mënyrën se si e luajtën dhe qasin që patën ndaj asaj ndeshje, edhe pse me shumë pengje. Duhet thënë të dyja ndeshjet, si me Serbinë ashtu edhe me Letoninë. Të kontarja bëri paraqitje të mirë, le të themi në Errol Benja, u dha gjithçka nga vetja dhe një paraqitje zhgënjyese ndaj Letonisë në një ndeshje që prisnin konfirmimin, për thënë vërtetën. Ishte ne duhet ta fitonim patjetër. Nëse donim dhe duam të shkonim në botëror ose në vendin e dytë, paktën që është objektivi minimal, duhej patjetër që këtë rival duhet ta mposhnin. Kështu që dy barazime dhe shumë pengje do të thosha në këto 180 minuta. Çfarë do të ishte bërë ndryshe me ndeshjen me Serbinë dhe me ndeshjen tjetër? Po të paktën me Serbinë ose edhe me ndeshjen tjetër që ju thoni që duhet ishte fituar patjetër. Po në fakt me Serbinë gjërat i bën mirë. Ndryshe duhet të shënonim atë penallti për të marrë 3 pikët që do të na çonin në një pozitë shumë komode realisht. Nëse do të merrim 4 pikë në këto dy ndeshje, okay, 6 do të ishte super, edhe do të ishim në pozita shumë komode për të menduar pastaj për ndeshjet e shtatorit, por që në ndeshjen me Serbinë përgatitja e saj edhe interpretimi gjatë ndeshjes ishte i mirë. Por në të dyja, duke qëndruar pyetjes tuaja çfarë duhet bëni më mirë, unë mendoj që duhet guxonin pak më shumë. Të gjithë, si lojtarët, si trajneri duhet guxonte pak më shumë, sepse duke ditur që barazimi nuk të vlen dhe ti po luan për objektiva, nuk po luan më për ligë kombe që është një kompeticion ku mund bësh edhe eksperimente. Kështu që duhej patjetër të guxonte më shumë. E kuptoj deri diku faktin dhe hezitimin për të guxuar në ndeshjen me Serbinë, sepse një humbje do të ishte shumë e rëndë, ashtu siç mund të ishte fitoria egzaltuese, humbja do të ishte një shkënjim shumë i madh për të gjithë ata tifozë që ishin në stadium. Ndërkohë që me Letoninë duhej patjetër të rrezikonin, të merrnin më shumë përsipër, pse jo të kalonim dhe në aventurë, sepse një pikë atje thuajse i shuan ëndrat edhe shpresat e Shqipërisë për në botëror. Kur thoni që duhet kishim guxuar, e keni fjalën që trajneri duhet kishte futur lojtarë të tjerë, apo duhet kishim guxuar në kuptimin e lojës që duhet sulmonim më shumë, duhet bënim lojë ndryshe? Në të dyja rastet, edhe qasja duhet ishte më sulmuese, duhet ishin më këmbgulës, edhe lojtarët që ishin në fushën e lojës, të gjithë, sepse shumë thonë që ky është nga brezat më të mirë që ka kombëtarja shqiptare për cilësinë e saj. Debiazin që e ndjek shpesh në për analizat që bën, sepse ai ishte i pari që na çoi në Europian edhe këndvështrimi i tij është disi interesant, thotë që kjo kombëtare është më e mirë se ajo imja. Por ndërkohë që në fushën e lojës nuk po vijnë rezultatet pozitive. Çka bën që edhe ajo alternativa tjetër që ju thoni me ndryshim lojtarësh, duke luajtur ndoshta me më shumë sulmues, mund të ishte një zgjidhje për të na çuar drejt fitores. Sepse Silvinho është nga ata trajnerë që ndryshon pak. Edhe ka një lloj diskutimi nëse a ka ai një plan B për të marrë maksimumin nga kjo kombëtare, sepse duket sikur edhe zëvendësimet që bën kokë më kokë. Taktikisht skuadra ndryshon pak, luan me një 4-3-3 ose 4-2-3-1, dhe lojtarët ndryshojnë kokë më kokë, nuk provon me dy sulmues në minutat e fundit, gjë që krijon një lloj konfuzioni dhe ngre pikpyetje të mëdha se pse duhet ndodh kjo. Duhet patjetër që të sulmonim dhe të kishim marrë 3 pikë në këtë ndeshje. Gendi në ndeshjen me Serbinë, ai mungoi stadiumit, ai entuziazëm që tifozët fuqësi e përcjellin kur janë prezent dhe a mos ndoshta prezenca e tyre mund të kishte sjell një motivim më të madh të djemve parë, kjo edhe nga disa analistë që kanë thënë që në fakt stadiumi nuk kishte atë entuziazmin që ka pasur në ndeshje të tjera. Në fakt kjo është paragjykim, sepse unë e kam parë ndeshjen tek në tribunën e tifozëve këtë herë, për fat të mirë dhe të keq njëkohësisht. Stadiumi ishte i zjarrt në disa momente të caktuara, por mungesa e tifogrupeve të organizuara si tifozat fuqezi, si Plisat, si Ilirian Elit apo edhe grupe të tjera, sigurisht që
janë ata që në momente të caktuara kur stadiumi është në heshtje, janë ata që shërbejnë si lidera për të nxitur tifozërinë, sepse pjesa masive e tifozërisë është edhe e limituar edhe në koret që duhet këndoj. Shumë pak, domethënë, duke e parë nga afër, vetëm Shqipëri, kur shkërcen nuk është shqiptar, sharje ndaj Serbisë, po që për 90 minuta është pak e vështirë. Kishte edhe ndroj, sepse kur janë njerëz që nuk janë marrë me këtë të bëri tifozlik ultras, dikush thot si do bërtasun këtu, nuk përfshihen me njerë nga ajo turma. Edhe pse unë mendoj që tifozët bën maksimumin, po me tifozat kuqezi patjetër që do të ishte tjetër gjë. Sigurisht ata janë lojtari i 12 në këtë ndeshje, edhe ata që ishin nuk përpoqen të bënin maksimumin, po nuk mund t'i zëvendësojnë, për të thënë vërtetën. A duhet ndoshta të rimenduar edhe një herë të pak nga anë e trajnerit besimi i madh që ju dha Rejmanaj, qoftë edhe në po themi caktimin që ai të gjuante penalltin në ndeshjen me Serbinë, apo qoftë dhe në po themi përfshirjen në formacion në ndeshjen tjetër, ku siç e pam ai shkaktoi edhe një penallti pavarësisht që ishte në lloj presioni, ishte edhe shkaktari që u bë goli i Shqipërisë. Pra, a duhet që ndoshta të vijë një moment që trajneri të heqë dorë së besuari tek një lojtar, e sidomos kur analist, komentues, sportiv njohës shumë mirë të sportit, bëjnë analizë dhe thonë shikoj që duhet vlerësuar edhe një herë vendimi i trajnerit. Shiko, pas ndeshjes tani është e lehtë flasësh që kur Mana humb penalltin, gjithë mund të thonë që duhet ta godiste Aslani apo një tjetër lojtar. Po parimisht, duke marrë në analizë të gjithë historikun e penalltive të ekipit kombëtar dhe të lojtarëve, unë i kam parë me detaje pas ndeshjes kot për të kuptuar që pse goditi Mana dhe në fakt atij i takonte, në thonjza, sepse ishte lojtari që ka goditur më shumë penallti në këtë kombëtare aktuale. Në mos gaboj 29 ose 30 penallti dhe ka humbur vetëm 4. Kishte humbur vetëm 4, kjo ishte e pesta që humbe. Kështu që përqindjen e realizueshmërisë e ka të lartë, le të themi. Pavarësisht se ai ndjeu presionin atë ndeshje, nuk e goditi në mënyrën më të mirë të mundshme, por që teorikisht edhe unë do t'isha për Manajn, sepse është një lojtar që nuk ka shumë presion. Është një lojtar që ka luajtur, ka ndarë dhomën e zhvetjes me Leo Mesin, edhe pse për pak kohë, po që t'jep një lloj motivimi ekstra, një lojtar që ka luajtur me Interin, ka luajtur në kampionate shumë të rëndësishëm, kështu që parimisht ai do ta godiste, edhe pse Aslani gjithashtu është një goditës i mirë, nga 10 penallti nuk ka gabuar asnjë në karrierë, por në atë analizën që unë bëra me vete mendova që ndoshta trajneri ka menduar Aslani vjen nga një humbje e finales me Interin 5-0, sapo kishte kaluar vetëm një javë, shpeshherë në tifozat kuqezi dhe në tifozat shqiptar edhe paragjykohet pak Aslani, kërkohet gjithmonë maksimumi prej tij, nuk e vlerësojnë shumë për atë që bën fushën e lojës, edhe pse ai atë të vetën sipas mendimit tim e bën gjithmonë dhe ka dashur që t'ia heqë presionin ndoshta, edhe për këtë arsye ka zgjedhur Mane, sepse është një tip moskopçarës. Sa i përket pjesës tjetër, mendoj që bëri mirë që e aktivizoi titullar, sepse i dha një mesazh që ky është lojtari jonë, është lojtari i grupit, sepse përjashtimi në ndeshjen pasardhëse përfundimisht do të bënte që ta humbje si lojtari, jepi një mesazh që ti gabove. Ndërkohë që penalltin mund ta humb kushdo, mendoj. Në barazimin e fundit, sa shanse ka Shqipëria që të kualifikohet? Shumë vështire janë fakt, sepse edhe pse në futboll nuk dihet, është gjithmonë kjo shprehje që na shoqëron për të na mbajtur me besim, por që ne kemi luajtur 4 ndeshje, Serbia ka luajtur vetëm 2, edhe pse një prej tyre ka me Anglinë dhe shpresojmë që mos e fitoj, sepse ne garën e kemi me Serbinë praktikisht për vendin e dytë. Shumë vështira janë, por që ne do duhet të bëjmë maksimumin në ndeshjet që do të vinë më vonë. Nuk e kemi fatin në dorën tonë, nëse Serbia na parakalon, duhet patjetër që ta mundim atje në mënyrë që t'i marrim vendin e dytë, duke shpresuar që 2 të tjerat me Letoninë dhe Andorrën t'i fitojnë patjetër. Kështu që është ndërlikuar pak, është ndërlikuar sidomos me këtë barazimin e fundit. Okej, ai Serbisë edhe mund të qëndronte sepse na mbante aty të dyja skuadrave, por që shpresojmë që edhe Serbia të mos i marrë maksimumin me ekipet që ka poshtë në renditje.
A duhet që Federata Shqiptare e Futbollit të rimendojë edhe një herë kontratën që ka me Silvinion dhe ndoshta duhet kërkuar një trajner tjetër? Po, në fakt, është një lloj diskutimi që sa herë ndeshjet nuk shkojnë mirë, hapet gjithmonë. Silvinio bëri histori duke kualifikuar kontaren për në Europian për herë të dytë, një nga eliminatoret më të mira që ka bërë ndonjëherë kontarja shqiptare. Megjithatë është pikë me dy presat, nëse merret një vendim tani dhe me mendjen e nxehtë, le të themi, sepse çfarë ndodh nëse, supozojmë që mblidhet federata me stafin teknik me gjitha dhe marrin vendimin për largimin e trajnerit. Çfarë mesazhi japim në skuadrën? Që jemi dorëzuar, nuk shkojmë dot më në botëror. Nëse marrin një trajner tjetër për këto 4 ndeshje të mbetura, por edhe për vazhdimsinë, atëherë askush nuk vjen dhe ta marr përsipër që po, unë mund ta çoj kontaren botëror. Domethënë skuadra do të shkarikohet, le të themi, në për këto 4 ndeshje të mbetura. Kurse me Silvinion është detyruar që të provojë edhe vet Silvinio, por edhe vet lojtarët, sepse mesazhet që mund të jepen me shkarkimin e tij mund të jenë gabuara, mendoj unë, që nuk shkojmë dot në botëror, atë që thash edhe pak më parë. Po sigurisht që mbetet për të parë se do të jetë federata ajo që të bëjë analiza më të thella për të parë se si po shkojnë gjërat apo menaxhohet mirë grupi lojtarëve, sepse ka edhe pak kënaqësi, domethënë në kombëtare nuk është e lehtë të menaxhosh, duhet i kënaqësh gjithë lojtarët që vinë aty, që lënë edhe pushimet. Ka pasur disa ngritje, le të themi, me Yasir Hasanin, që ka qenë nga lojtarët që shumë i rëndësishëm për kualifikimin tonë në Europian, dhe Benjamini i Silvinios, megjithatë në 3 ndeshjet e fundit nuk është preferuar fare dhe ndoshta ka një prapasken sepse nuk luan, ai mbeti pa kënaqur që nuk do të luante për ndeshjen me Moldavin dhe duket sikur një lloj ndëshkimi e ka marrë, edhe pse unë mendoj që meritonte minuta në këtë ndeshje të fundit, sidomos me goditjet e tij edhe mund ta zgjidhte. Çfarë i mungon kombëtarës shqiptare? I mungojnë lojtarët apo i mungon ndonjë lider grupi që t'i mbledh gjithë lojtarët dhe t'i udhëheq drejt suksesit? Nuk po arrim dot të krijojmë mentalitet. Domethënë, shkuam në Europian me Debiazin, pastaj një rënje drastike. Shkuam në Europian me Silvinion, prap rënje drastike në Ligën e Kombeve, edhe tani rënje mund ta quajmë, sepse kemi marrë vetëm 5 pikë në 4 ndeshje, është nga nisjet më të dobta në 20 vitet e fundit të eliminatoreve. Nuk po arrim dot që kur përmirësohemi të bëjmë hapa të tjerë përpara dhe jo hapa mbrapa. Na ndodh gjithmonë që mos kemi vazhdimsi, mos kemi skuadër e pjekur. Ajo që thoni ju është e vërtet, mungon edhe lideri, nuk ka një lider, ka lojtarë të rëndësishëm. Lideri mund të jetë Berat Gjimshiti, po unë gjithmonë sa më pyesin për këtë temë them, nëse liderët tanë janë në mbrojtje, atëherë nuk bëjnë dot përpara. Liderët e një skuadre duhet të jenë sulm. Ata janë lojtarët që të marrin përsipër ekipin dhe të zgjidhin, të japin fitoret e ndeshjeve në momente të caktuara. Duhet që Armando Broja të bëhet lider i kësaj kombëtare. E vazhdojmë ta presim pafund, duket se nuk po përshtatet me vendin ku luan, nuk ka vazhdimsi me skuadrën e tij. Është një lojtar që ne kemi shumë vite që e presim dhe akoma nuk është bërë ai kampioni që gjithë ne do të ndërronim. Gjendi, faleminderit shumë për intervistë.